Të respektuar shikues të televizionit Dili. Kam ftuar për një bisedë në studio veprimtarin Isuf Ismaili, veprimtari i lëvizjes i çështjes kombëtare, profesor i gjuhës dhe i letërsisë shqipe, aktualisht jeton, punon dhe vepron me familjen e tij në Zvicër, por shpesh herë, mjaft shpesh vjen në Kosovë për vizita të familjarët dhe përgjithësi të shokët. Mirë se erdhët në studion e TV Dilit. Se pari dua t'ju falenderoj për mundësinë që na jepni për të shprehur mendimet tona në televizionin Dielli. Televizioni Dielli dhe Radio Kosovë e Lirë janë dy medje të shquara kombëtare, janë të mbështetura shumë në tabanin kombëtar dhe në tabanin njerëzor njëkohësisht. Ato janë medje që trumbetojnë lirinë e vërtet, lirinë e një mend, trumbetojnë pavarësinë, bashkimin e kombit e të popullit shqiptar përgjithsisht. Ato janë Radio Kosovë e Lirë dhe televizioni Dielli janë zëri së vërtetës, do të doja të thosha është zëri i dëshmorëve dhe heronjve të Shqipërisë. Po edhe pse në dy mediume të veçanta, realisht TV Dielli ka pothuajse të njëjtën program, të njëjtën përmbajtje tematike që e ka pasur dhe e ka aktualisht edhe Radio Kosovë e Lirë. Kur keni filluar mësimet, ku i keni kryer mësimet fillore, mësimet e mesme dhe çka keni në kujtesë faktikisht për atë kohë, edhe pse kanë kaluar shumë vite, po? Unë jam lindur në Prishtinë, por një pjesë të mirë të kohës e kam kaluar në fshatin Kolaj, siç e dini mbase fshati Kolaj është në krajinën e Gallapit, është një fshat malor që ngrihet në rrethin e Prishtinës, po, që ngrihet mbi nivelin e detit nga 800 deri në 1000 metra mbi nivelin e detit. Është një nga fshatrat në të cilin valet e radio-televizionit shqiptare edhe në të kaluarën kur nuk janë penguar dhe kanë ardhur me një antenë fare të vogël, domethënë të mbi televizor, ashtu vinin valet e televizionit shqiptar. Unë në fëmijërinë time natyrisht që fëmijëria ime është interesante në një farë kuptimi së bashku me të gjitha ato gjenerata të cilat janë formuar në atë kohë, sepse ka qenë një periudhë shumë e rëndësishme ku shteti shqiptar atëherë dërgoi pedagog, dërgoi akademik, dërgoi njerëz të ndryshëm, po edhe përmes valeve të Radio Tiranës, valeve të Radio Kukësit, po ashtu edhe përmes televizionit shqiptar, si thua, na përgatitën shpirtërisht dhe na dhanë një shtytje të madhe adhetare, kombëtare, përgjithsisht edhe njerëzore, do doja të thosha në përgjithësi. Është vërtet që kanë ushtruar ndikim të jashtëzakonshëm në zgjimin dhe konsolidimin e idesë kombëtare. Radio Tirana, sidomos për herët, për viteve 60, po edhe radio televizioni shqiptar, po ashtu në vendet ku ka mund të shikohet, jo në çdo vend. Është po mirë, po në viset malore, sikur ka qenë në Koliqi e fshatra tjera, është përcjell me shumë vëmendje të veçantë. Kjo se për këtë frymëzimit dhe orientimit që ju prej fëminisë keni marrë në rrugën e idesë të çlirimit dhe bashkimit kombëtar. Po gjatë shkollimit si ka rrjedhur kjo ide, kush e ka manifestuar më tepër për arsimtarëve idenë e frymëzimit kombëtar? Unë kam pasur fatin të shkollohem në shkollën Zenel Hajdini në Prishtinë. Shkolla Zenel Hajdini ka pasur një kuadër të përgatitur, do të doja të thosha shumë të përgatitur prej adhetarëve të vërtet dhe sidomos nga Xhevdet Syla, Ajet Duli, Aferdita Skënderi, ka qenë Skënder Berani dhe shumë arsimtar të tjera, Nezir Myrtaj, po edhe Nezir Myrtaj ka qenë, domethënë ata na kanë përgatitur edhe në kuptimin profesional, por edhe në kuptimin adhetar, do doja të thosha në mënyrë të veçantë. Për shembull, Neziri ishte profesori fizikës, po ashtu edhe Xhevdeti profesori fizikës. A kanë ushtruar të njëjtin ndikim sikur arsimtar tjera, po
Apo ma shumë, apo ma pak? Unë mund të them që Xhevdet Sylla dhe Nezir Byrta kanë ushtruar një ndikim më të veçantë, sepse ata më vonë, pastaj unë kam marrë vesh që ata ishin të organizuar, sidomos Xhevdet Sylla doja të thosha se ka pasur të bëj më shumë me neve, sepse që nga klasa e 7 në klasën e 8 ai na ka përcjellur në mënyrë të vazhdueshme. Kështu edhe më kujtohet shumë mirë kur para se të vinte 7 marsi i vitit 1981, Xhevdet Sylla na tha neve në klasë, tha, e dini tha ju, tha se ç'është tha 7 marsi. Çka shënon 7 marsi? Dhe unë ngrita dorë dhe tha që 7 marsi është dita e mësuesit, dita e shkollës shqipe. Ati ju bë qefi dhe në farë mënyre, pastaj na mbeti, si të thuash, një përshtypje e jashtëzakonshme edhe mua, po edhe ati, natyrisht. Dhe ka qenë një rasti e këndshme, do të doja të thosha që me 1 prill të vitit 1981 ka qenë ditë e mërkurë kur unë rastësisht dola nga qendra e Prishtinës dhe aty pastaj mora vesh që studentët të fakultetit teknik janë ngritur dhe po bëjnë demonstrata. Më vonë pastaj u bashkova me popullin, sepse ishte një kordon i policive në mes të popullit dhe studentëve, në qendër pak më lartë se qendra aty të fakultetit. Demonstrata e 1 prillit ka qenë pas ditës, shtu. Po, aty nëse ju kujtohet të fakultetit teknik, ka qenë fakulteti ndërtesa e vjetër. Edhe më pas erdhi një autovetur e policisë dhe aty përhapi atë gazin Lëtsjellës dhe u bashkuam me studentët dhe vazhduam pastaj në qendër të qytetit. Në qendër të qytetit të rastësisht aty ku është kinoja, ku ishte kinoja, e takova profesor Xhevdet Syllën dhe profesor Nezir Byrtën. Për mua ishte diçka jashtëzakonshme, ishte diçka shumë mbreslënse marrja pjesë në demonstrata. Para dite kishim me Xhevdet Syllën mësim, ndërsa mbas dite morëm pjesë në demonstratë së bashku. Kjo ishte si thua. Keni fitu një vetbesim që ato demonstrata megjithatë nuk janë krejt rastësishme, dikush i ka përgatit, dikush po jo heq. Dhe keni vetën më mirë kështu kur ke po edhe të njohur në mesin e demonstruesve. Sigurisht, po aty do thotë më nxante vetja sikur jam në film, sikur jam në ajër në një farë mënyre. Ishte relativisht i rinë atë kohë, është më rëndësia, emocioni. Ishin emocione të veçanta. Dhe më kujtohet që nga qendra aty, pastaj unë u takova edhe me një shokun tim të klasës aty edhe mund të them që deri atëherë nuk kisha ndonjë simpati për atë shokun. Më pastaj ulëm bashkë në një bankë dhe gjithmonë na bashkoi ajo dhe na ka mbetur një shoqëri e jashtëzakonshme gjatë asaj kohe me të. Kështu që ngjarjet e 81-shit kanë qenë ngjarje jashtëzakonisht të rëndësishme. Unë doja të thosha, domethënë, sikur njerëzit mbinin nga dheu dhe ajo mua si fëmijë. Kanë qenë masive, në përgjithësi masive, ka mos pjesëmarrje të madhe nxënësve, studentëve, punëtorëve, qytetarëve të Prishtinës, do thotë ka qenë një proces më masive, ndoshta më masivja prej periudhës pas luftës së dytë botërore deri në atë kohë. Pastaj ka vazhdu protesta edhe me 2 prill, po? Po, edhe me 2 prill. Ju ke bashku protesta edhe me 2 prill? Jo kam bashkuar protestet, por megjithatë kur eskaloi, domethënë ashtu situata. Po ka pas një ndeshje tash për një përleshje mes policisë. Ndeshje tash për kryesisht, domethënë afër lagjes time kam qenë aty me demonstrues të ndryshëm, të cilët keni bo përpjekje të dinin qendër, po sigurisht ka pas kordon policie. Ka pas, domethënë, kordone të ndryshme të policisë edhe që nuk na lejonin për të dalë në qendër. Pastaj demonstratat e 81-shës, domethënë me 2 prill filluan të vinin e forcat të ndryshme ushtarake, me tanke, me aeroplane, kështu që në një farë mënyre unë si fëmijë nuk kam pasur mbase mundësi të ndjek në tërësi ato demonstrata, por kanë mbetur përshtypje të jashtëzakonshme, përshtypje që si fëmijë kam përjetuar. Po si në gjatë shkollës mesme, megjithatë keni pas një
qëndrim të atyre demonstratave, ku është kërku Kosova Republik, ku është kërku ka instruar dhe kërkesa tjera, si lironi shokët nga Burgu, Trepqa punon, Beograd e fiton, bashkim, si jemi Jugoslav, po jemi shqiptar, dhe më thonë kanë qenë kërkesa edhe sociale, po edhe kërkesa politike. Kërkesa politike, po ashtu. Natyrisht ju keni qenëri në atë kohë për të konceptu ato të gjitha mirë, po kur i keni pa në të radhë dhe profesorët edhe atyre të cilët u kanë dhënë mësim dhe cilët u ke besuar, je angazhuar më tepër dhe je mobilizuar duke menduar se është një diçka që duhet mbështetet, duhet përmbahet. Ashtu është. Pastaj pas kryes së shkollës së mesme, pastaj në shkollën e mesme kam mbaruar në drejtimin e kulturologjisë në objektin e ish normales Prishtinës. Objektin e ish normales, aty kam pasur pedagogët e mirë, si që është profesor Xhemal Plana, dhe Xhemal Plana për neve ka qenë edhe pedagog, po edhe si njeri, edhe mund të thuash në gjithë kuptimin e fjales, edhe si prind. Të gjitha sjelljet e tij, domethënë na kanë lënë përshtypje të jashtëzakonshme, ai na ka përgatitur në mënyrë të jashtëzakonshme neve si nxënës që kemi qenë në atë kohë. Qenë shumë korrekt në punë. Shumë korrekt në punë. Mirë po i afërt me nxënës, punëtor i jashtëzakonshëm, ka njoftë Londën dhe edhe ai sikur një pjesë e mirë e arsimtarëve të gjuhës dhe letërsis shqipe ka pas qëllim kryesor mendoj unë nxitjen dhe kalitjen e ides kombëtare, se gjuha shqipe më shumë ka ndikuar në drejtim edhe historia se sa lënë tjera. Po kjo nuk do të thotë që arsimtar tjerë që kanë pasur orientim edhe pikpamje ngjashme e kanë shfryzuar orën, qoftë kimisë, qoftë fizikës, qoftë matematikës për një temë ose për një diçka që i kanë dhënë përmbajtje kombëtare më tepër. Më kujtohet një rast shumë interesant ka qenë diku në vitin e 4 të shkollës së mesme, apo nuk e mbaj mend, ndoshta edhe fundi i vitit të tretë. Xhemal Plana donte t'i përmbyllte notat, edhe kishte një, si thuash, një dobësi për nxënësit fshatarë që ishin nga katundet që vinin, edhe ata sikur ju jepte përparësi në një farë mënyre. Ka pas në vëmendje më shumë, në ditë që në çfarë kushte kanë punuar, kanë udhëtuar. Edhe një nga ata shokët tanë që vinte nga fshati Mramor, nuk përgatitej, ai shpeshherë vinte i lodhur kështu edhe nga rruga, edhe sikur e zinte gjumbi edhe në mësim. Edhe i tha Afrim, unë kam një dobësi për nxënësit që vinë nga fshati, edhe dua t'i ndihmoj, po edhe ti duhet të bësh përpjekje, Edhe i tha, hape ditarin ku t'i bie, aty për atë temë na fol. Ati më duke i ran nyjet në gjuhën shqipe dhe jo, ik, se nuk i di ati ato, nuk e di atë njësi mësimore. Pasaj i ra jeta dhe vepra e Jeronim Deradës, po Afrimi asat e se kështë mësuar dhe të tjera më kujtohet kur Xhemal Plana tha, po mër Afrim sikur të kishte mundësi të vinte Jeronim Derada në tu, edhe të na thoshte neve, po gjithë jetën time e kam shkrirë për Shqipërinë, për juve, për popullin shqiptar, për arbrin ton të përbashkët, po ju të paktën përse biografinë time nuk ma mësoni, ato na lanë përshtypje, ato mësim, ato fjallë dhe vi, ato efekte psikologjike, ashtu. Na lanë përshtypje të jashtëzakonshme. Edhe pastaj kështu kanë qenë edhe disa pedagogë, disa arsimtarë të tjerë, si ai historisë, gjeografisë, edhe të tjerë, domethënë që na kanë dhënë mësim gjatë asaj kohe. Pastaj i vazhdu studimet? Pastaj kam vazhduar studimet për letërsi dhe gjuhë shqipe në Universitetin e Prishtinës, në Fakultetin Filologjik. Por mjeresh ato nuk arrit ati përfundoja në Prishtinë, kam përfunduar në Tiranë. Ndërkohë keni shkuar në Tiranë dhe keni vazhduar atje? Po, pastaj pas viteve të 90-ta e kam mbaruar në Tiranë. Keni qenë mesin e grupeve në grupin e dytë faktikisht të
atyre të rive nga Kosova dhe veprimtarëve të shkuar që kanë shkuar të bëjnë stërvitjen në Shqipëri. I qenë me grupin e Adem Jasharit. Grupi i parë ishte Zahir Pejaziti, grupi i dytë me Adem Jasharin, dhe ishte një grup i tretë më vonë në vitin 1993. Çka u ka mbetur në kujtesë në atë kohë? Për atë kohë, flasim për kohën kur jeni aktivizuar në grupin që ka kryer stërvitjen në Shqipëri në vitin 1991. Atëherë mua më kujtohet në vitet 90 ka qenë një përgatitje e madhe shpirtërore pothuajse e gjithë popullatës, e gjithë njerëzve. Në mënyrë të suspendua autonomia e Kosovës, morën të gjitha drejtat e shqiptarëve, mësimi u ndaluen në shkollat e mesme dhe në fakultetet, dhe më thënë ishte në prag ose të shpërbërjes totale, ose në lëvizje luftarakët në forcët armatosore, cilë do të dilte zotat dhe. Po, pikërisht ashtu është. Edhe mua më kujtohet shumë mirë kur atëherë filloi një organizim edhe në kuptimin, do doja të thosha ushtarak, në kuptimin e përgatitjes ushtarake, edhe njerëzit që ishin të mobilizuar në një farë mënyrë edhe për aktivitete konkrete, jo vetëm me fjalë, domethënë të merreshin me çështjen e Kosovës, çështjen shqiptare përgjithsisht. Edhe më kujtohet që ka qenë një organizim, domethënë me për cilin ka ditë edhe presidenca dhe qarqet e larta në Shqipëri. Qarqet e larta në Shqipëri, po ashtu do thotë u bë një organizim nga veprimtar në Zvicër dhe nga një veprimtar të shquar natyrisht edhe në kuadër televizjes popullore që ishte në Kosovë. Mua më kujtohet atëherë unë kam ushtruar aktivitet edhe me Skënder Hajdarin, një nga shokët e mi shumë të dashur e të respektuar, ishi burgosur politik edhe ai, një veprimtar i shquar. Më kujtohet fare mirë kur unë bisedova me një djalin e dajës tim, edhe thash dhe të jap një përgjigje më vonë se a do të vi në Shqipëri apo s'do të vi. E kisha qëllim për të njoftuar Skënderin, edhe më kujtohet atëherë ai shpesh rrinte si strehuar dhe kishte qenë në Ferizaj. Atëherë shkova në Ferizaj edhe u takova me të dhe i thash, Skënder, kështu është puna, thash dua të shkoj në Shqipëri. Unë nuk kam pasaport që vetë do të shkoja. Atëherë thash unë përgjigjen e mora nga ty edhe mirë vazhduam rrugën, pastaj edhe shkuam më kujtohet që në atë kohë kemi shkuar në Shkup, nga Shkupi pastaj na morën na kanë çuar në Zvicër, mbase është një rrugë e gjatë që s'do të ishte e nevojshme, po megjithatë ashtu e kanë konceptuar ata. Edhe nga Zvicra pastaj shkuam në Trieste me autobus, edhe nga Trieste deri në Durrës shkuam me traget. Pastaj më kujtohet shumë mirë që na kanë pritur ushtarak shqiptar, së pari, domethënë, na futën në një autobus, aty një autobus ushtarak ka qenë. Sa vjet ishi parafërsisht? Ishim afërsisht një 50 veta. 50 veta ishim, edhe na çuan në fshatin Surel. Në fshatin Surel ishte një repart ushtarak murrës malit të Dajtit aty. Më kujtohet ajo mikpritja, ajo dashuria e oficerëve shqiptarë, ishte një dashuri vllazërore, kështu do doja të thosha një kënaqësi e veçantë që takoheshim me ta. Për neve ishte një diçka shumë madhështore, sepse po takoheshim me ata ushtarak të cilët i shikonim në televizione, edhe ishte diçka tepër madhështore për neve kur i shtrëngonim duart edhe kur stërviteshim edhe ushtarakisht nga ata profesionistë akademisë ushtarake, do doja të thosha. Në këtë kuptim mund të them që Hyseni Meri ka qenë një nga oficerët më të përgatitur, jo vetëm domethënë si ushtarak kështu, por edhe si pedagog, si i akademisë ushtarake. Atëherë ka qenë edhe dekan, dhe ati u besua, domethënë përgatitja personalisht Adem Jasharin. Po, përgatitja ushtarake e Adem Jasharit edhe të gjithë shokëve që ishim në atë kohë.
Natyrisht që për këtë ka pasur dijenit e plot kryetari i shtetit të atëhershëm Ramiz Alia. Një pjesë e oficerëve, por një rreth jo shumë i... Megjithatë, shërbimet sekrete të Shqipërisë të huaja kanë ditë që po ushtrohen, po është pretenduar të mbahet top sekrete. Pretenduar të mbahet sekret. Megjithatë, unë edhe kam dëgjuar edhe më vonë që Ramiz Alia në të kohë ju kishte thënë grupeve të organizuara të Kosovës që ju i keni në dispozicion të gjitha ushtrinë, repartet ushtarake, armët, vetëm se duhet të përgatiteni ushtarakisht për të nisur luftën çlirimtare në Kosovë. Më vonë, domethënë, kam dëgjuar. Po, ishin tjerë të stërvitura, domethënë, ka qenë gjenerat e re, gjenerat e cila nuk i kishte kryer shërbimin ushtarak në Jugosllavi, ose në atë kohë shumica dhe iknin nga shërbimi ushtarak, nuk i përgjigjeshin ftesës. Vitin 78, 89, një pjesë e madhe e të rive nuk e ka përgjigjur ftesës për të kryer shërbimin ushtarak, për arsye se këtu edhe filloi shpërblërja e Jugosllavisë, filloi lufta në Sloveni, pastaj në Kroaci, dhe shqiptarët nuk e shishin më absolutisht të rësyeshme të inkuadroheshin në armatë. Ti nuk e ke kryer ushtrinë asë kohë. Jo, unë e kam kryer ushtrinë. E kam kryer ushtrinë, domethënë, po të tjerët mesin e atyre që ka pasur pjesërisht, domethënë, që nuk e kanë pasur të kryer shërbimin ushtarak në Jugosllavinë atëhershme, në armatën jugoslave, po pjesërisht kemi qenë edhe të përgatitur, domethënë. Më thonë, stërvitja ushtarake ka qenë si diçka jo drejt për drejt mësim, po ma shumë si kalitje dhe si rikthimja atyre dijeve ushtarake. Mund të them që stërvitjet ushtarake në Shqipëri kanë qenë stërvitje speciale. Domethënë, edhe në kuptimin taktik, edhe në kuptimin strategjik, edhe në kuptimin e kalitjes fizike, por edhe përdorimit të armëve. Mund të them që në gjitha poligonet ushtarake, domethënë, kemi pasur mundësi të shkojmë së bashku, të kuptohet të organizuar nga oficerët shqiptarë, por edhe në male shqiptare, sidomos në Dajti, nga ku bënim stërvitje të ndryshme ushtarake, më kuptohet që kemi bërë edhe alpinizëm në atë kohë, edhe kanë qenë ushtrime speciale, të cilat, domethënë, armatën jugoslave nuk janë bërë. Janë ushtrime stërvitje ushtarake, që për shembull mund të shpjegoj një rast, për shembull ishte qezmja reme ose guri i rem, që i thoshim atëherë, edhe dy ushtarë, fjala vjen për shembull në një pozicion afër një qezme të improvizuar, ose afër një guri të improvizuar, futeshin në dhe ata kur vinin ushtarët e armikut të lodhur, fjala vjen për shembull, dhe donin të pinin ujë, atje në mal ishte i fshehur atje mbrapa një guri, ose mbrapa një peme, edhe me i brik hidhte ujë, dhe në moment kur ushtarët e armikut, fjala vjen, kjo ishte krejt e improvizuar, ushtarët e armikut, fjala vjen, shkonin për të shlodhur aty për të pirë një pikë ujë, atëherë dilnin afër qezmes, e hedhnin lesen ushtarët, edhe pastaj edhe te guri i rem, edhe hapnin zjarr, domethënë ishin të rrethuar në të gjitha anët. Domethënë se si ziheshin pritat, si bëheshin. Doktrina e stërvitje ushtarake në Shqipëri dhe në Jugosllavi ka qenë kryesisht doktrinë mbrojtëse. Ndërsa ka pas mësime teorike të veçanta dhe praktike edhe për luftë guerile, që fillimisht që kjo ishte luftë guerile, ma vonë e krijoi organizimin edhe u strukturua si ushtri. Fillimisht kanë qenë aksione guerile. A kishte edhe, po më intereson, a kishte mësime nga aspekt se si duhet zihet prita, si duhet qëndrohet me një vend saktuar, me uniform, kur armiku të vren, edhe efekte të tilla. Gjitha ato stërvitje ushtarake, domethënë, kanë shkuar në drejt për të drejtin e atë rrugtimin, si do të thosha të çlirimit të Kosovës.
Sa e ka qenë si koncept qëllimi? Si koncept qëllimi. Konkretisht, cilat servitje kanë qenë servitje editore më tepër? Po, kanë qenë servitje editore, për shembull kalitja fizike, po edhe ajo domethënë edhe guerile ka qenë, edhe guerile do doja të thosha kanë qenë, sepse mua më kujtohen për shembull se si mund të zërë njeriu për shembull pozicione afër një kazerme ushtarake dhe si e befason armikun. Janë lëvizje të veçanta duke emituar zogj të ndryshëm ose duke shkuar me një qetësi të jashtëzakonshme afër rojes atje dhe duke zënë ato pozitat e veçanta afër kazermave ose afër reparteve ushtarake ose stacioneve policore, edhe pastaj për të kryer një sulm ose për të kryer domethënë një aktivitet çlirimtar. Kujtohet një rast bised me nderuarin Hysen Imeri, ai ka ushtuar personalisht me mjashtorin, thotë se ja dhash një detyrë që për 2 orë në një vend malor kalonte për 2 orë kohë të kalonte vetëm 4 metra vend. Do të thonë që nga lart mos duke fare se do të lëvizte. Po teste as ka dalë, sa edhe nëse shikonte dikur në turbinë, natyrisht se ishte me uniformë ushtarake, të mos shihej se ka lëvizje në atë vend. Po. I maskuar, kuptohet? Natyrisht i maskuar, po do të thonë çfarë durimi duhet ketë njeriu kur ushtron 2 orë për 2 orë ec në kam vetëm 4 metra ose 5 metra. Përtona është një taktikë, mund të ketë qenë taktikë e përgjithshme, por mendoj që ka qenë taktikë e veçantë e përgatitjes së ushtarëve për luftë guerilin. Ashtu ka qenë domethënë një lëvizje tepër e gatshme që të mos dëgjoj asgjë, as ajo. Po edhe nëse nga larg shihej me durbi për shembull, mos vrejë aty për aty që po lëviz diçka. Të mos vrejë asgjë, domethënë, edhe të shkonim deri afër rojes ose deri afër për shembull objekteve ndryshme. Janë ushtruar edhe pas kur ka filluar lufta dhe para fillimit të luftës sulfishimtar Kosovës me qindra dhe me mijëra luftëtarë të lirisë, në cilat kanë qenë ato kazermat ku më tepër kanë ushtruar së kohë. Më kujtohet, ato 2 grupe kanë qenë në repartin ushtarak afër Surelit, edhe aktivitetet tjera ose servitjet të tjera janë bërë, më duket që në labinat. Me asa kam informacion unë. Në rrethin e Kuksit e Tropojes në kërëshin kazermat ushtarake. Më vonë pasaj fillojnë servitjet ushtarake. Po fillimisht flasim për vitet 92, pastaj 93, më duket deri atë kanë vazhduar atje. Deri në 93 është grupi i fundit, grupi i tretë që ka ushtruar dhe pastaj një kohë nuk ka pas ushtrime të rregullta, ndërsa ato do të fillojnë më vonë që është në pranverë të vitit 1998. Mund të them që jemi kalitur fizikisht as shumë për një muaj sa kanë zgjatur servitjet, sa ndoshta edhe të rinj kemi qenë moshë shumë e re, edhe ushqimi, por edhe ajo përgatitja jonë shpirtërore, edhe përgatitja fizike ishte jashtëzakonshme, saqë mund të them që ka qenë edhe morali i fortë për luftë, për kundërvënie, për arsye se për ditë ja dëgjuar fjalë se po vriten njerëz në Kosovë, po vrasin se po torturojnë, po kestrejtojnë, dhe ka qenë edhe ajo pjesë kështu e përgjithshme e atyre servitjeve që ju ka dhënë kuptim, ju ka dhënë realitet, s'kanë qenë servitje so për servitje, po servitje për një efekt që pret të vijë. Në këtë kuptim nuk e kishim problema, as të ngjiteshim malit, as nuk e kishim problema, edhe të kishim sado ngarkesë, për shembull, vrapimi, kërcimi, ato elemente kështu. Sado ngarkesë të madhe, po të kishim domethënë në korrizin tonë, nuk e kishim problem sepse ishim edhe të përgatitur shumë mirë shpirtërisht, por edhe fizikisht do të thosha sepse kemi bërë përgatitje fizike të jashtëzakonshme. Pastaj kemi bërë edhe sampo, sampo ato i bëjnë raporte speciale në Shqipëri kanë bërë. Ne për një kohë të shkurtër nuk kemi arritur të bëjmë shumë servitje fjala më. Njohuritë elementare të servitjeve edhe i keni ditë shumica që e keni kryer ushtrin, por edhe ato janë përforcuar me një segment pak më special. Por domethënë për atë muaj kanë qenë servitje të ngjeshura që neve na kanë dhënë shumë një kalitje qoftë fizike, qoftë të përgjithshme, të jashtëzakonshme do të thosha.
Dhe ushtarakët shqiptarë dhe dohet thosha që kanë qenë ushtarak jashtëzakonisht e mirë, jashtëzakonisht e dashur. Ata i kalonin caqet domethënë te oficerit të zakonshëm. Ata ishin si vëllezër, si prindër tanë ishin në një farë mënyrë. Përveç Hyseni Merit ka qenë edhe Ylli Mici. Ylli Mici, Kastriot Hoxha. Kastriot Hoxha. Po, kanë qenë Përparim Kaplani. Po, ka qenë një oficer i Gjenios, nuk më kujtohet, nuk më kujtohen të gjithë kështu me emra, po me gjatë domethënë kanë qenë oficer të cilët me neve janë treguar edhe si vëllezër, janë treguar edhe si prindër, do doja të thosha sepse. Po si kanë ditë që po përgatisin kuadrët për të cilët armëria e cilëve ka qenë krejtësisht e pasigurt, kuptohet. Më kujtohet kur ditën që po niseshim për në Kosovë, ishim të armatosur, më kujtohet fare mirë, ishte një prua aty, një ujë që shkëlqente dhe ne po hipnim në autobus, ishim civil, po ishim të armatosur, shumë të armatosur ishim. Edhe unë më kujtohet lotët e oficerëve shqiptarë deri këtu pikone vazhdimisht, sepse pretendoj se... Po dije që ata që jenë luftë, pretendoj që kthehen, kuptohet. Ashtu, mund të mendoj njeriu që nuk do të takoheshim më. Edhe për shumë kanë qenë takimet e punit, nuk janë po ama, se pjesë e madhe atyre që vinin nga Shqipëria, ose nga perëndimi Shqipëri, ose që strehoheshin atje, që stërviteshin, shumë prej tyre dhe kanë rënë dëshmor, ata nuk kanë arritë të shihen më me ata stërvitësit e tyre, me oficerët e tyre. Natyrisht në atë kohë kanë qenë, kemi qenë edhe të përgatitur edhe me atë me armatime të ndryshme, edhe kemi bërë qitje të ndryshme, më kujtohet. Ma kërësori ka qenë Kalashi, bomba e dorës. Bomba e dorës kanë qenë mina hesat të ndryshme, kanë qenë kundër ajroret, kanë qenë disa metralezë kundër ajroret. Top padridi, po pastaj kundra tankë, me ato më kujtohet që kanë qenë shumë efikase dhe shumë minat vendosje e minave antitonë. Cili është mendimi yt përgjithësi për kontributin që kanë dhënë oficerët shqiptarë në atë kohë të shtetit shqiptar, jo vetëm kohën e Remizalis, po deri edhe në fund të luftës që ka dhënë Shqipëria për luftën në Kosovë? Unë jam shumë i vetëdijshëm. Flitet me skeps, flitet me eufori, flitet që kanë mund bëjnë shumë më tepër mirë, por megjithatë kanë dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm, sidomos ata oficerë që u kyçën rreth të ushtrisë lindore të Kosovës, si Adem Shehu, Dilever Goxhaj, Bardul Tahiri, Tahir Sinani, që ishte komandanti në 3 luftat të ushtrisë lindore të Kosovës, dhe ka pasur edhe një pjesë tjetër edhe ushtarëve të thjeshtë, po edhe oficerë që kanë marrë pjesë në luftën e UÇK-s. Unë kam them me bindje të thellë që oficerët shqiptarë kanë qenë jashtëzakonisht të përgatitur, jo vetëm në kuptimin fizik, në kuptimin profesional, po edhe në kuptimin adetar, në kuptimin e asaj që Kosovën e kanë konsideruar si një pjesë të tyre, si një pjesë të dhëut të përbashkët, dhe në këtë kuptim, domethënë, edhe takimet tona kanë qenë takime përtej caqeve, do të thojë ushtare prorë, kanë qenë më tepër vllazërore, kanë qenë vllazërore dhe më kujtohet që në mënyrë të vazhdueshme ne kemi bërë biseda të ndryshme, qofshin ato politike, adetare, edhe kemi kënduar së bashku me ta, kështu që kemi bërë shëtitje të ndryshme, pastaj si kuptohet si civil, kemi qenë të varrezat e dëshmorëve, kemi qenë në Kruj, kudo na kanë shoqëruar me një dashuri, me një respekt të jashtëzakonshëm. Unë mendoj që shteti shqiptar natyrisht e ka pasur si objektiv, sidomos ai shteti shqiptar i kohës së Ramizalis dhe i kuptohet shteti shqiptar i mahershëm i Enver Hoxhës ka qenë Kosovën e ka konsideruar pjesë të saj. Dhe është shumë e natyrshme që pas viteve të 90-ta këto rrymat e ndryshme politike, pastaj ndërhyrjet e ndryshme, qofshin të brendshme, qofshin të jashtme, mendoj që shtetin shqiptar e kanë sfilitur në një farë mënyrë dhe ai nuk ka pasur mbase mundësi të bëj më shumë. Unë nuk
marrë kompetencën të flasë, për shembull, sa ka pasur mundësi për të bërë. Vetëm një pyetje kështu për Po, megjithatë po flas për pjesën e ndërgjegjshme të ushtarakëve, të adhëtarëve të vërtet, unë mendoj që ata me gjithë dëshirën e tyre të madhe, me gjithë shpirtin e tyre, domethënë e kanë ndihmuar dhe e ndihmojnë. Mua më kujtohet, me qenë me Ymerin kam biseduar disa herë, ai thoshte që po të ishim në kohën e Enver Hoxhës atëherë, ose po të bënte Kosova kaq luftë sa bëri, patjetër që shteti shqiptar do të ndërhynte, sepse ishte një ushtri jashtëzakonisht organizuar mirë. Pas viteve të 90-a kuptohet, ju e dini më mirë. Shkatrimi edhe i ushtrisë dhe i resurseve dhe i shtetit gjithçka, po megjithatë ata që ishin adhëtar, ata që kishin shpirt, ndjenjen kombëtare dhe ndihmën që duhej t'i jepin Kosovës, ato u treguan me vepër. Edhe treguan me vepër dhe kanë dhënë kontribut jashtëzakonshëm. Kuptohet dhe kanë dhënë. Kanë dhënë edhe dëshmorë, janë më tepër se 40 dëshmorë që kanë rënë në frontet e luftës Kosovë, mesin e tyre dhe komandant edhe ushtarak të njohur. Si Tahir Silani, indërtësare, shumë të tjerë. Edhe pas një kohë keni kaluar në Zvicër. Atje jeni ofruar në lëvizjen popullore të Kosovës në fondin vendindja të tretë. Si ka rrjedhur aktivitetin atë kohë atje? Më kujtohet që diku pas 93-s unë kam kaluar në Zvicër, kam shkuar në Zvicër. Më kujtohet që ka qenë një dhimbje e madhe shpirtërore kur kam shkuar në Zvicër, dhe atë moment që jam ndarë nga dursi, mund të them që kam qarë si fëmijë. Sikur e ndjeja shpirtërisht që ka lash diçka shumë të madhe edhe prandaj fillim e kelon Kosovën këtu, pastaj sa një kohë jam ambientuar në Shqipëri, deshta lësh edhe atë vend dhe derisa isha në Durrës, isha në mes të njerëzve, isha në Durrës e Tiranën, ato isha në mes të njerëzve, isha në mes të vëllezërve të mi dhe nuk kam pasur as pretendim për të dalur jashtë, megjithatë rrethonat e ndryshme politike që ishin në Shqipëri atë nuk na favorizonin neve, edhe ato struktura politike që ishin nga LDK-ja, nga këto, ato nuk na favorizuan, sepse mua më kujtohet një pjesë e mirë. E ndërë çështja, me lëvizjen pacifiste, dhe më thonë me lëvizjen me LDK-n e Ibrahim Rëgovës, ose me forca si pas tyre tërta që nuk din çka bojnë, po nuk din çka duan, kështu të ishin atë kohë. Din çka bojnë edhe shërbojnë, po çka duan nuk din, dhe më thonë. Mua më kujtohet me shokun tim që edhe ai ka qenë në lëvizje, një Florim Kelmendi, i kemi shtruar kërkesë të ajo përfaqësia e Kosovës që ishte atëherë, ishte Ali Aliu, e thamë që ne nuk duam të largohemi nga Shqipëria, ne duam të paktën të vazhdojmë studimet tona dhe të rrim në Shqipëri këtu, edhe duam që të shkollohemi, se ishim të ri, ishim plot lëngë jete, si i thonë, për shembull, edhe kishim mundësi edhe të shkonim në Akademinë Ushtarake, dhe i thamë që ne duam të bëhemi oficer mirë, po nuk na dhanë atë mundësi, dhe ne u detyruam në një farë mënyre të largoheshim nga Shqipëria në atë kohë. Pastaj unë kam kaluar në Zvicër. Një pjesë për aty janë kthy edhe në Kosovë, ku kanë qëndruar edhe ilegalisht grupe, po pjesa më e madhe janë larguar për Zvicër. Janë larguar për Zvicër. Pse me drejtë është konsideruar se shërbimet sekrete jugoslave kanë ditë edhe numrin edhe njerëz të caktuar kush dhe ku ka ushtuar atë kohë. Dhe sapo kanë hyrë në Kosovë, në kufi, ata kanë bërë përpjekje në zonë, jo vetëm kufi, po në shtëpitë e tyre ku kanë banuar, ku kanë jetuar, sipas regjistrit që kanë pas, kanë shkuar, kanë arrestuar. Disa prej tyre dhe kanë rezistuar dhe disa edhe kanë arrestuar faktikisht, kanë dënuar burg. Dhe pastaj unë kam kaluar në Zvicër, më kujtohet që kam qenë në zonën e afër Lozanës në Zvicër, dhe isha në atë shtëpinë e azilit atje ku ishim. Më kujtohet e erdhën dy antarë të redaksisë së Zërit Kosovës në atë kohë, edhe më kërkuan mua dhe më ftuan që të shkoja në Lozan për t'i ndihmuar për të korrektuar Zërin e Kosovës atë kohë.
Ai zëri Kosovës ishte botuar më përpara, kuptohet, shumë e natyrshme mirë, po një kohë më duket se ka pushuar se botuari, dhe pastaj filloi në atë kohë kur shkova unë dhe më kujtohet që unë i kam ndihmuar për rreth 8 muaj atje duke i korrektuar shkrimet e ndryshme që botoheshin në zërin e Kosovës atë kohë. Edhe pastaj do të kohë zërin e Kosovës kush ka punuar? Ka punuar Beqir Beqa dhe Fajk Racaj. Emrushi ishte Emrushi e këta të gjithë, domethënë po unë kryesisht kam pasur të bëj me Fajkun edhe me Beqir Beqin. Po në aktivitetin fondin Velnidja 3 pak para fillimit luftës edhe gjatë luftës. Po, natyrisht që ne u organizuam edhe në fondin Vendlidhja 3. Fondi Vendlidhja 3 ishte një fond i cili dha një kontribut. Fondi veçantë për luftën e ushtrisë të Kosovës. Ndryshisht edhe fondi 3%, fondi 3% që ka funksionuar edhe më herët. Desha të dilja që domethënë kemi pasur pengesa shpesh herë, pengesa të jashtëzakonshme, qoftë nga njerëz të organizuar për së mbrapshti do të thosha të LDK-s, qoftë nga njerëz naiv të ndryshëm të cilët nuk e kuptonin tamam as luftën qëllirimtare, po nuk e kuptonin as rrëdhite atyre që i drejtonin në farë mënyrë. Edhe kemi pasur është problem se është krijuar, faktikisht është konsideruar si fond alternativ, domethënë, një fond ka ekzistuar pse tash edhe një fond. Edhe kanë përha propagandë që është fondi legal i Republikës Kosovës, fondi i qeverisë Kosovës, qeverisë në ekzil Bujar Bukoshit, e pse tash edhe një fond tjetër. Po ky fondi i Bujar Bukoshit ka shku për vizitat rrugovës, për vizitat ndryshme, nuk ka qenë fillimisht i dedikuar për luftën. Ma vërë është të vërtet që dhe ai fond ka dhënë mjetet për luftën, por fondi Vendlidhja 3 ka qenë një fond që drejt për drejt i mjetet janë dedikuar për luftën. Për luftën qëllimtare në Kosovë. Edhe pasaj edhe për fondin e UÇFMB-s edhe për fondin e UÇK-s kombëtare. Po megjithatë do doja të thosha që ne kemi qenë shumë mirë të organizuar me shok televizës, jo vetëm me shok televizës, po edhe me shok të tjerë. Atë dashës të vërtet, sepse nuk kanë qenë vetëm televizës, kanë qenë televizës për bashkim kombëtar, por edhe adatarë të tjerë të cilët s'kanë qenë të organizuar në këto organizata, po thjesht kanë dhënë kontributin e tyre të çmuar edhe gjatë asaj kohe, qoftë me aktivitete të ndryshme në mbështetje të luftës qëllimtare, qoftë edhe me parat që i kanë dhënë në fondin Vendlidhja 3. Është folur dhe është spekuluar shumë se fondi Vendlidhja 3 është keq përdorur, është abuzuar, është përvetësuar. Të thotë ashtë shumë ka pasur dhe sot e kësaj dite vetë pikpyetje, vetë dilemë. Ndërsa për fondin e 3% që ka funksionu shumë, më tepër që ka pas me milione, ndoshta edhe 100 miliona më tepër fond, pa kush flet. Dhe gati s'flet askush, se konsiderohet sikur ai fond ka qenë legal, edhe në atë fond ka pas arsye të jepet në tollat. Mirë për në fondin Vendlidhja 3, prej kur është themeluar, edhe deri sot e kësaj dite ka hipoteka ndryshme. Edhe sot politikën e sotme kur duan të diskreditojnë ata që kanë marrë pjesë luftës, që kanë qenë krejt luftës tonë, po këta janë pasuru prej fondit Vendlidhja 3. Sa ka të vërtet në këto konstatime? Unë e them me bindje të thellë që në fondin e LDK-s, në fondin e 3% janë keq përdorur ato mjete masivisht, do doja të thosha. Ato janë dërguar, fjala vjen për shembull edhe në Kosovë për shtëpi të ndryshme, siç është shtëpia e rrugove që e bën si pallat atje, qoftë edhe për vizita të ndryshme, kapitale të ndryshme që kanë bërë ata. Unë nuk them që nuk është ushtruar në një aktivitet mbase edhe nga njerëz vullnet mirë që ka pasur brenda atyre rradhëve, fjala vjen për shembull, qoftë në kuptimin humanitar apo në kuptimin e arsimit apo ku dhe në ndihmë që mund segmente tjetër. Por ajo për çfarë është dedikuar ai fond, domethënë siç thoshin ata për qëllimin e Kosovës, unë mendoj që ai fond nuk e ka pasur atë rol fare, po ato më shumë njerëzit i kanë zhvatur ato para, edhe i kanë përveçuar në kuptimin personal, grupor, partijak e tjera, po
Ndërsa sa I përket fondit vendlinja thret unë them me bindje të thellë, me plot arsye që fondi vendlinja thret ka qenë fondi I zjarrit të luftës për liri, zjarrit të luftës për qëllirim e Bashkim Kombëtar, sepse Natyrisht edhe aty mund të ketë pas raste të veçanta të abuzime, mirë po fakti që fondi pas luftës nuk paraqiti raport publik për mjetet e la me një mënyrë një fa hipoteke, ndërsa fondi I qeverisë në ekzil bukoshi pas luftës se pa dhënë një raport për mjetet dhe mjetet tjera që I kishin mbet fond I ndërtoi fshatin Qabërt Mitrovicës. Në një farë kështu ashtu arsyetuar ato miliona ndoshta ku disa unë nuk kam shifër, nuk di sa të hollën deri në fond. Po pas luftës së ushtrisë qëllimtare të Kosovës, demilitarizimit të ushtrisë qëllimtare të Kosovës dhe krijimit një situate krejt të re në Kosovë me të kthesë të madhe që bëri ushtria qëllimtare e Kosovës dhe forcat e NATO-s nga ajri, erdhi deri te shlirimi. Si e keni ndier veten atë kohë kur u proklamua dhe u dha publikisht lajmi se nga Kosova I larguat gjitha forcat policore dhe ushtarake të Serbisë. Natyrisht ka qenë... Në kohë ke qenë në Zvicër apo në Shqipëri? Në qershor vitit 1999. Në qershor kanë qenë në Zvicër. Në Zvicër. Natyrisht ka qenë një gëzim I papërshkruar, një si thonë një hare e jashtëzakonshme, domethënë. Diçka që ndodh rrallë, që ndodh çdo gjenerat, ndodh në herën në jetë njeriut. Është diçka që e papërshkrueshme doja të thosha, sepse ne nuk e kishim përjetuar kur lirin. Nuk e kishim përjetuar kur lirin e vërtet, nuk e kishim përjetuar kur domethënë të mos kemi çizme të armikut në trojet tona. Dhe ajo ka qenë tepër e jashtëzakonshme, gëzim shumë I madh. Ishte hera e parë në historinë e Kosovës që ishte të larguar krejt administrata serbe, policia, ushtria dhe të gjitha segmentet, do të thotë në Serbi nuk kishte më zyrtar të Serbisë të Miloševićit në atë kohë. Pikërisht, ashtu është edhe është shumë e natyrshme, domethënë që ne të gjithë kemi ndjerë një gëzim të jashtëzakonshëm. Megjithatë kur ndalemi dhe analizojmë, kjo është një e jashtëzakonshme, por ai objektivi jonë, ai qëllimi jonë për të cilin kemi aspiruar, për të cilin kemi bërë përpjekje. Është luftuar dhe është derë sa gjak, jo vetëm gjatë luftës qëllimtare në Kosovë, por edhe me decenet e tjera, qoftë edhe nga rilindja kombëtare shqiptare deri në ditët e sotme nuk është arritur, domethënë. Edhe nga ky prizëm, po ta shikojmë natyrisht që na ndjehemi të gëzuar, por ne aspirojmë për të arritur atë qëllim, për të jetësuar Shqipërinë e natyrshme, Shqipërinë etnike në kufjet e saj. Një pjesë e idealistëve të kombit, edhe para luftës, edhe gjatë luftës, edhe pas luftës, edhe sot e kësaj dite kanë synim idenë e shtërimit dhe bashkimit kombëtar. Pavarësisht se sa e favorizon faktori politik I brendshëm ose I jashtëm, një pjesë e njerëzve që kanë përkushtuar kombit I besojnë idesë se një ditë Kosova, pjesë të Iliridës apo pjesë shqiptare në Maqedoni, në Malëzri, në Kosovë lindore, do të bëhen bashkë me një shtet. Të thotë është aspirat, por është një drejtë patjetërsueshme, një drejtë natyrshme një kombit jetoj vetë në një shtet të vetëm, se ku jetojnë grekët me një shtet vetëm, bulgarët me një shtet vetëm, serbët, kroatët e tjerë. Dhe si e mendon ti, a do të ketë perspektivë kjo ideja, po me një formulë kjo po zgjat, sigur ka zgjat për shumë vjetë çlirimi I Kosovës, ndërsa ka zgjat 500 vjetë çlirimi I Shqipërisë nga perandoria osmane. Kam menduar... Në histori nuk duket shumë kjo periudhë, na I kemi 19 vjetë që kemi dalë nga lufta, dhe kjo ide nuk është zduk faktikisht. Nuk është në program partive politike përveç vetëvendosjes, por megjithatë një pjesë e madhe e shqiptarëve në gjitha trojet shqiptare aspiron dhe mendon se është bërë pa drejtë e madhe historike dhe duhet shqiptarët patjetër të kenë një shtet veçantë për të qenë për të qenë faktor I fort politik, ekonomik, ushtarak në vendet tona, në trojet tona. Unë gjithmonë kam menduar edhe jo vetëm se kam menduar, po edhe mendoj dhe kam bindjen e thellë që një ditë ne do të krijojmë
do ta bëjmë atë Shqipërinë e natyrshme, etnike, ose si thonë arbreshet, arbërinë tonë të lashtë, në farë kuftime. Sepse mendoj që ka ekzistuar dhe ekziston gjithmonë një damari i shëndosh në troje shqiptare, pavarësisht pushtimeve të ndryshme që kanë ekzistuar, ose joshjeve që kanë bërë armiqt të segmentet caktuara të shoqërisë sonë, ka ekzistuar gjithmonë një pjesë shëndosh e kombit tonë, të cilët e kanë shtyrë gjithmonë proceset përpara dhe ata, domethënë, kanë përgatitur terrenin, si thuash, për shembull, për të realizuar ato objektiva, ato synime, ato aspirata të kombit shqiptar, të popullit shqiptar. Edhe sot, fatmirësisht, e shoh, edhe kur bisedoj me shokët, edhe kur bisedoj me njerëz të ndryshëm vullnet mira dhe dash se vërtet, ideja e bashkimit kombëtar është një ide që e thonë me gjithë shpirt, e thonë me vullnetin e tyre më të madh. Prandaj unë besoj të kjo forcë e madhe shpirtërore të këtyre njerëzve që do të bëjnë shumë që në mënyrë që edhe gjeneratat e reja të frymëzohen edhe të jenë të përgatitur për të dhënë ndihmesën e tyre në këtë drejtim, në këtë rrugë të bashkimit të kombit shqiptare, të popullit shqiptar përgjithsisht. Po, shqiptarët realisht nuk kanë qenë kur më të bashkuar. Përpara kemi pas një kufi me gjemba, një kufi që ka qenë rrezik të kalohet edhe ka qenë me rrezik në dy anë. Po, sot kufin në kuptimin e hershëm të fjalës nuk ekzistojnë. Shqiptarët komunikojnë mes veti, jo vetëm Kosovën, Maqedoninë, Malzinë, Kosovën lindore, po ashtu vret edhe një aktivitet i shuar dhe i komunikimit me pjesë e shqiptarëve në Mergat, kryesisht në Europë, po edhe në Amerikë. Dhe kohëve të fundit keni marrë shumë edhe me çështjen e arbrezve, keni vizituar, keni marrë pjesë në aktivitete ndryshme, që dhe kjo është në një mënyrë si një segment i ofrimit rreth idesë të bashkimit kombëtar të shqiptarëve. Është shumë interesant. Unë ndonse e kam mbaruar për gjuhë dhe letërsi shqipe, po nuk jam, fillimisht nuk jam marrë me shkrime. Jam marrë herët me disa poezi, kam shkruar disa poezi të cilat i kam përpunuar më vonë. Po, të cilat i kam përpunuar më vonë, po sa i kam shkruar poezit e tjera, por atë shtytjen, atë vullnetin e madh ma keni dhënë ju për të shkruar dhe për të më keni nxitur. Jo vetëm unë të kanë nxitur edhe Gjevdeti edhe Xhemail Plan edhe sa tjerë. Po, më kanë dhënë zemër shumë për të shkruar. Edhe më kujtohet që unë pastaj kam shkruar shkrime, zakonisht vështrime letrare të ndryshme, dhe kam shkruar ndonjë shkrim aty këtu politik, analiza politike, megjithatë shkrimet kulturore ose vështrimet letrare kanë qenë pjesa më e madhe, edhe janë pjesa më e madhe, domethënë. Unë më kujtohet që dikun para një vit e ca, me që njihja Xhevat Limani, një aktor të shuar nga Struga, më njoftoi që do të vinin arbreshet në Shqipëri, do vinin në Shqipëri për të festuar fitoren e Skënderbeut pas 550 vjetësh, domethënë fitoren mbi Ballaban Pashën në Kruj, ishte diçka jashtëzakonshme për mua dhe unë u takova me Xhevat Limanin në Prishtinë te teatri Dodona këtu, edhe e lam që të nesërmen të shkonim bashkë në Kruj. Kjo ishte vitin e kaluar. Kjo ishte vitin e kaluar, domethënë. Edhe unë kisha dëgjuar shpesh herë arbreshet duke kënduar, kisha dëgjuar duke folur her pas herë atë dialektin e tyre, dialektin në të folmen e tyre, do e thësha, sepse nuk është dialekt në kuptimin e mirëfillt, gjuha e tyre hyn në dialektin. Gjuha arkaike, po që futet në dialektin e Toskërishtes. Dhe më kujtohet shumë mirë kur
shkuam në Kruj, ishte një ndjenje jashtëzakonshme kur ne shikonim ato veshje kombëtare, shikonim jo vetëm me veshje kombëtare, por me atë krenarinë, me atë dashurinë e tyre të madhe që vinin pas 550 vjetësh në Shqipëri, dhe kjo është diçka e jashtëzakonshme edhe për neve, por edhe për ata. Një pjesa më e madhe e tyre. Një prit e atyre që kishin qenë ndoshta edhe në Kruj në atë kohë. Dhe ishit bashkuar nga Kosova, nga Macedonia, Ilirida, po si të shkujmë, edhe nga viset e ndryshme të Shqipërisë, por edhe nga arbreshti Italisë. Nga arbreshti Italisë, po kishte nga... Vigjilit 550 vjetorit, vitit të shpallur të Skënderbeut. Edhe më kujtohet shumë mirë, kur erdhën ata dhe ne i pritim, po ai gëzimi i tyre, ai hareja e tyre, si shprehen ata, ishte jashtëzakonshme dhe duke që ai gëzimi i tyre që në sy, që në mimik, që në shprehjet e tyre. Edhe filluan pastaj u shtendos pak ajo situata ashtu, ata pleqtë e Krujës filluan të këndonin këngë për Skënderbeun, po pastaj edhe Pajazit Jashari, një aktor, edhe ai nga Struga, filloi të këndoj, se kishte qenë edhe këngëtare më përpara, bashkë me këngëtarë të tjerë të Kosovës dhe të rrugëve tjera shqiptare, atë u bashkuan dhe filluan një atmosferë tepër festive, një atmosferë shumë e këndshme kështu. Edhe pastaj shkuam drejt pazarit apo tregut të vjetër, po të Krujës, edhe unë gjitëm lart aty tek kështjella e Skënderbeut aty. Edhe aty filloi një atmosferë tjetër festive, një diçka e jashtëzakonshme aty, dhe bëj një fest shumë e këndshme, një fest tamam kombëtare, doja të thosha, dorë për dorë, arbreshet e shqiptarët, vëllezërit e një gjaku, si e thonë. Shqiptarët gjithë, por që i ka të ndisur fati historik në për vendet ndryshme. Arbreshet kanë shkuar me sa diun dhe me sa faktikisht dihet një pjesë e madhe e tyre nga Moreja. Moreja është një krahinë që sot është në Greqi, dikun mes asaj që dikur është quajtur Çameria dhe Peloponezit. Do thotë janë, u kujtohet ai vargu ato, ai strofa e famshme e Serembes, arbria më të ndetit në kujton se ne të huaj jemi të ky dhe, sa vjet shkuan e zemra nuk harron se ne turkun e la pa dhe. Do thotë është ka qenë edhe një kumt, po edhe një porosi, edhe një mesazh të lihet arbrezëve në kujtesë dhe gjetëratave që atë dhe vini vërtet është për te i detit. Do thotë është Moreja në të kuptimin e fjalës, që momentalisht është kërkuar është në Greqi krejtësisht dhe krejtësisht e greqizuar, por edhe pjesa tjetër e arbrezëve që kanë shkuar pas vdekjes së Skënderbeut, dhe që pjesa më e madhe e tyre janë dyndur rreth viseve të veriut të Italisë, në Rom, Venedik ose në Dubrovnik, Raguze e tjera. Cila është ndjenja kur takohet shqiptari i Kosovës me arbreshin e Frasnitës, ose të Kalabrisë, ose të Sicilisë, ose si duket ai momenti kur nuk e ke pa kurrë dhe sheh. Një njeri që flet një gjuhë që e din paraprakisht është shqiptar, por që flet një të folme më vështirë të kuptueshme për ne. Unë në shkurt këtij viti mora pjesë në një fest të madhe kombëtare që e bën në fshatin në Katundin Ungër të Kalabrisë. Po, është një Katund. Kalabria është një enklava më e madhe faktikisht e shqiptarëve. Më kujtohet, mora pjesë aty shumë mirë, ishte organizuar ai fest dhe ndër të tjera duhet të dalë tek pyetja që më shtrove. Pas një 2 ditësh i telefonova një miku tim në Frasnita, edhe i thash, ai është quhet Mikel, i thash Mikel, jam në Ungër, thash kam dëshirë të takoj, tha patjetër, i tha unë tha do vi, tha të takoj, i thash jo, thash unë thash vi, tha jo tha, po thash më vjen keq, më dhimbsesh, tha se është rrugë e gjatë. Nuk ishte në fakt një rrugë e gjatë, po unë doja të mos e shpenzoja, të mos e kishte probleme ai. Po tha, ne jemi vëllezër, tha. Ne jemi vëllezër, tha, unë do vi, tha, patjetër të takoj atje, dhe erdhi bashkë me një shokun e tij, e më takuan, ajo ndjenja është
është ndjenë vllazërore do doja të thosha, një ndjenë e veçantë. Duhet të them që të gjitha ata arbresht të ndërgjeshëm që kanë atë ndjenin e dashurisë ndaj adheut, që kanë atë përgatitjen shpirtërore, qoftë nga familja, qoftë nga këngët, nga vallet, nga letërsia, arbreshe, ata natyrisht janë shumë të vetëdijshëm dhe na konsiderojnë tamam si vëllezër, ashtu siç i konsiderojnë edhe ne, sepse unë mendoj që ne jemi vëllezërit e tyre të patjetërsueshëm. Dhe kjo ndjenjë është një ndjenjë e jashtëzakonshme, do doja të thosha sikur po imagjinoj tash sikur një shqiptar i Kosovës në vitet 90 kur është takuar me një shqiptar nga të Republikës së Shqipërisë atëherë. Sa më herët kur kanë shkuar kanë vizituar grupe ndryshme Shqipërinë. Po, që kanë vizituar, mjerisht ne nuk kishim pasur rast të takuheshim më përpara, po u takuam në vitet 90-ta, dhe ajo është diçka e jashtëzakonshme. Po me arbreshet duhet të them që është akoma më e jashtëzakonshme, sepse një pjesë e madhe prej tyre nuk kishin ardhur kur në Shqipëri deri fjala vjen deri vitin. Mund të kenë ardhur më herët, por në Kosovë jo, në Kosovë edhe në Kosovë kanë ardhur në seminare në për studios, vetëm studios po. Edhe ishte një ndjenjë e jashtëzakonshme. Domethënë janë ato përqafime dhe ato dashurie, sinqeriteti vllazëror, dashurie, sinqeriteti vllazëror. Ata e shprehin në mënyrë të jashtëzakonshme atë, e shprehin me flamur, e shprehin me shenjë, me këngë, me buzëqeshje, me gjithçka, domethënë të natyrshme vllazërore, e shprehin atë afërsinë tonë, ashtu siç e shprehin edhe ne, si kuptohet që shqiptarë të ndërgjeshëm që jemi, se të jemi ndërgjeshëm disa nuk kanë shumë ndjenja. Por ata që kanë më tepër ose ndjenjë ose interesim të zbulojnë diçka. Çështja e arbreshtve është fenomenale, është një fenomen që nuk di të ekziston të kombe tjerë, një pjesë e kombit të ndarë mas të 550 vjetë të ruaj gjuhën, zakonet, traditat, edhe mallin e pasuar për adheun e të parëve. Sot do që në Italia ta kanë pas një adhe ku nuk i ka diskriminuar askush, as edhe një herë. Megjithatë, vendi i huaj kanë pas ndjenjen se janë vend huaj. Si shpjegohet kjo? Me 5 shekuj, atë gjithmonë kanë pas ndjenjen se janë vend huaj. Edhe pse janë ambientu, kanë jetu 500-600 vjet në Itali. Unë mund të them edhe në bazë të bisedave që kanë pasur me ta, edhe në bazë të gjitha asaj, domethënë që edhe është thënë më përpara. Ata thonë që ne kryesisht jemi vendosur afër maleve për të larguar sa më shumë nga fshatrat kalabreze, dhe dëshira e vullneti ynë i madh ka qenë që ne të mos përzihemi me ta, po të ruajmë traditat, të ruajmë kulturën, të martohemi me njëri tjetrin dhe të mos më martohemi me gjakun e huaj, si thonë ata. Brenda shqiptarëve, dhe më thotë brenda fshatrave. Megjithatë, prap pas 550 vjetë është një vrem që aty ka edhe përzgjidhje të ndryshme dhe kjo është e natyrshme. Kjo është e natyrshme. Po megjithatë, domethënë, ata kanë jetuar kryesisht të izoluar dhe kanë jetuar me njëri tjetrin, të lidhur shumë me njëri tjetrin, kanë jetuar me atë kujtimin e motit të madh për Skënderbeun, dhe këngët, vallet, ajo dashuria, respekti që kanë pasur për njëri tjetrin, ata i ka bërë që edhe sot e kësaj dite, domethënë të jenë të gjallë, të jenë aktiv, të jenë gjithmonë edhe të dashur në duan Shqipërinë, janë gëzuar që është firuar Kosova, dhe më thonë në një farë kanë përcjell aktivitetet dhe zhvillimet politike në Shqipërinë, Kosovë, Maqedoni. Mund të them që shumica prej intelektualëve kanë koncept, kanë dije për kulturën, traditën edhe për momentin politik. Mund të them që edhe këngët kosovare, për shembull, edhe këngët kosovare i kandonin edhe vallëzonin, edhe ishte një ndjedhje jashtëzakonshme kur unë i shikoja, për shembull, thosha
Ja, për shembull, ne jemi, si thua, për shembull, Shqipëria verilindore, edhe larg shumë nga Morea e hershme e tyre, po ashtu larg nga Kalabria e Sicilia. Ata me një dashuri të jashtëzakonshme, për shembull, e kanë dhënë për shembull nga Kosova, nga Veriu. Gjamadoni via është Kosova, është Shqipëria, edhe me shumë dëshire kanë dhënë edhe vallëzonin. Kjo është e jashtëzakonshme kur unë shikoja, ose vaj, thështë e gishtat me kajmak, ajo kënga që e këndon të Elvan Hajra në të kaluarën. Edhe kështu që mund them me bindje të thellë që ajo dashuri vllazërore ka ekzistuar gjithmonë edhe ekziston edhe sot e kësaj dite. Kuptohet te një pjesë e ndërgjeshme, se një pjesë tjetër është shuar, po është interesant që edhe një pjesë tjetër, rreth 100.000 arbresh, të cilët nuk e flasin arbrishten, prapë e kanë ndjenjen se janë arbreshe dhe prapë e ndjenjë... Ndjenjë që kanë gjak tjetër nga italianët. Kanë gjak tjetër edhe mundohen të afrohen me neve, me kulturën shqiptare përgjithsisht. Ata janë të mbështetur shumë tek... Ajo, në klava të quim shtu, arbreshe ka dhënë shumë, ka dhënë një kontribut madh në historinë e letërsisë shqipe, prej Erlim Deradës, Gavril Darës, Triut, Zef Serembes, e sa personalitet e tjera, Vices Stratikos, pastaj mesin e tyre ka pas edhe shqiptarë që kanë luftuar për bashkimin e Italisë, kanë qenë për krahas Garibaldit, janë qytetarë kështu besnik ndaj Italisë, mirë po ashtu shumë besnik ndaj traditës, ndaj kombit, ndaj Shqipërisë, ndaj Mores, ndaj atyre viseve për ku janë shpërngulë. Po afrohemi kështu nga fundi i emisionit Isuf, po diçka për aktivitetin që e keni kryer dhe e kryeni në Zvicër në kuadër të atyre organizimeve që janë bërë në Zvicër, sidomos është prej vendeve të Evropës ku ka pas më shumë emigracion politik shqiptar dhe ku ka një traditë dhe Gjermania po ashtu, po sidomos Zvicra kohët fundit ku prorohen libra, ku bëhen aktivitete, ku shqiptarët janë aktiv në shumë segmente. A është kjo në këtë Zvicrën ashtu, apo është më e lokalizuar me një vend më tepër? Unë mund t'ju them që një pjesë e mire intelektualve, një pjesë e mire dhe dashve që janë në Zvicrë, në Gjermani, bëjnë aktivitete kombëtare dhe kanë një dashurit jashtëzakonshme për vendin dhe natyrisht ne ndjejmë ne një pjesë ndjejmë atje sikur jemi duke shkelur në përthera, jo në vendin tonë. Kur vim natyrisht në vendin tonë, na shkel kamba, si thua për shembull, tamam me gjithat peshin e rëndësinë që ka atë dheu. Edhe në këtë kuptim unë do doja të thësha që janë mbajtur aktivitete edhe para luftës qlirimtare në Kosovë dhe në vizat tjera shqiptare, janë mbajtur aktivitete të fuqishme kombëtare në mbështetje të luftës, mbështetje luftës për liri. Natyrisht atje kanë funksionuar edhe 2 gazeta të cilat kanë qenë gazeta Zëri i Kosovës e Çlirimi, të cilat kanë qenë tërësisht të mbështetura në, si thua, në të banën e qëllirimit edhe kombëtare dhe të... është edhe radio Zëri i Kosovës, ka qenë edhe radio një kohë, po? Ka qenë një kohë, po... A funksionon më e jo? Nuk e një kam një ori, nuk e di. Mirë, edhe, po, ka radiot e tjera që funksionojnë, edhe ka edhe radio, po edhe aktivitetet të ndryshme që bëhen për promovime librash, të ndryshme me motive adhetare, me kujtime të ndryshme, qoftë edhe vepra letrare apo monografi të ndryshme që botohen. Unë duhet të them këtu që një kohë kam punuar si mësues kam punuar, si mësues i gjuhës e letërsisë shqipe, pastaj nuk kam punuar më sepse nxënësit u rritën dhe vazhduan të tjerë kolegë, punuan me nxënës të tjerë. Sa i kushtohet rëndësia mësimit të gjuhës shqipe, sa kanë interesim familjet që fëmijët e tyre ta mësojnë gjuhën dhe të mos e harrojnë. Edhe pse ata kontaktojnë me Kosovën, një pjesë e madhe është edhe e dinë, por sa kanë interesim institucionale që
ta mësojnë gjuhën shqipe përmes shkollimit. Unë duhet të them se një pjesë e madhe e mërgjimtarëve të cilët janë dhe dashës, ata kanë bërë një punë të jashtëzakonshme për edukimin e fëmijëve, do të thotë duke u mësuar gjuhën dhe duke mësuar historinë, letërsinë, përgjithësi atë kulturën shqiptare. Mirë, po një pjesë e madhe mjerisht të pavetëdijshëm, të cilët në një farë kuptimi base edhe të lodhën nga puna, por edhe të pavetëdijshëm kështu me probleme ndryshme, me preokupime ndryshme, nuk i japin rëndësi primare. Me probleme të ndryshme, sikur nuk janë shumë aktiv në këtë drejtim, edhe sikur fëmijët e tyre në një farë mënyrë më shumë e mësojnë një gjuhë të huaj, ose për shembull ka ndoshta edhe gra të pavetëdijshme të cilat për të dukur se gjoja e din gjuhën e huaj mirë, i flasin fëmijëve në atë gjuhë. Domethënë flasin shumë gabim atë gjuhë, me gabime të ndryshme strukturore, gramatikore, ku ta di unë, po megjithatë një pjesë e madhe e mërgjimtarëve dhe dashës kanë kontribuar që familjet e tyre të jenë familje të konsoliduara shqiptare, të jenë familje kështu të pastra, do të thosha. Por varet ne jemi të rrezikuar, kuptohet, Mërgata është e rrezikuar. Brezi i dytë, i tretë është i pa perspektivë, jo vetëm në Zvicër, po në Gjermani, në Francë, në Belgjikë, kudo që janë, nuk janë më ata shqiptarët e Mores, nuk janë ata shqiptarët e Kalabrisë, e Sicilisë, që e mbajnë edhe ruajnë gjuhën e traditën me shekuj. Tani për tani është kjo periudha e globalizimit, jo vetëm në ekonomi e në tregti, po edhe në arsim, në kulturë, ku shkohet ka ajo që është globale, ku një jepet rëndësia e veçantë gjuhës samtare, por ta dish gjuhën angleze për ta mjafton, se ta dish gjuhën franceze, do të thonë, e zën punën, punësoj, zën vendin e punës, e siguron ekonominë familjare dhe nuk ka më interesim që me çdo kusht truhet gjuhat, luhet, kultura. Megjithatë po them që një pjesë e mirë e mërgjimtarëve i kanë edukuar mirë fëmijët e tyre, edhe sado kudo, edhe pse ekziston kjo trysni, kjo shtypje e madhe e globalizmit, prapë unë mendoj që familja shëndosh jep një kontribut jashtëzakonshëm të fëmija, qoftë edhe në mënyrë të pavetëdijshme. Për shembull, fëmija mund t'i marrë disa ide, disa koncepte, qoftë për kombin, qoftë për njerëzimin përgjithësi, duke i dëgjuar prindërit, ose edhe duke i dëgjuar emisionet e ndryshme. Në emision shqip, ndonjë kam shqip, ndonjë vepër të lexohet shqip e kështu të tjera. Familjet të cilat janë të organizuara mirë, ato mendoj që e japin kontributin e tyre, pavarësisht se ekziston domethënë kjo periudhë e rrezikshme e globalizmit, do të thosha. Është rrezikshme jo vetëm për shqiptarët, është rrezikshme për gjithë ata që kanë lënë vendet e tyre, natyrisht detyruar, jo me qef, dikush mbas edhe me gjithë dëshirë, por që në gjithë situata të tilla. Por si e mendon tja, do të ketë perspektivë që shqiptarët të ruajnë kombin, të ruajnë gjuhën gjithandej ku janë, apo po ndodh tjetra, po ndodh fenomeni tjetër që sa më parë tjetërsohen, sa më parë bëhen ata që pretendojnë të bëhen, jo ata që janë. Unë një pyetje të tillë ja u kam shkruar edhe arbreshve. Edhe arbreshit më kanë thënë që në ato fshatra ku flitet arbrishja, ku mbahet kultura, ku kanë një fanatizëm ndaj vlerave, vlerat kulturore, nuk ka rrezik se do të quajmë. Edhe unë po them me bindje po them që një pjesë e mirë e shqiptarëve që janë në mërgjim dhe të cilët janë të organizuar, të cilët janë atë dashës të vërtet, natyrisht unë mendoj që ata nuk do të quhen, edhe fëmijët e tyre do të jenë të përgatitur që edhe fëmijëve të tyre domethënë t'ua transmetojnë ato që i kanë mësuar në fëmijërinë ose në rininë e tyre. Mendoj këtë sepse se tani është edhe nga fundi ky bashkëbisedim, po nëse do të kishim kohë, për shembull, do të kisha mundësi për të folur akoma më shumë. Po, si edhe herëve tjera nuk është kjo
biseda, është e para bisedë, por që të bëjmë edhe biseda tjera kur të vini, natyrisht se do të vazhdojmë bisedimet për tema tilla, po se jo. Më kujtohet mirë që një nga burr i shqiptar atje më thoshte që kur erdhëm ne në fillim ishim në mes të kulturës të vendit si fëmijë, kur në mes kulturës vendit dhe kulturës që na ofronin prindërit tanë. Dhe në një farë mënyrë tha ajo kultura që sikur na ai kultura e vendit atje, vendit huaj që ishim, na shtynte drejt asaj për të harruar në një farë mënyrë kulturën kombëtare. Megjithatë, domethënë edhe pse në një farë mënyrë i konsideronim si arkaike, si tepër të vjetruar ato mësimet që na i thoshin prindërit, për shembull me sharkia, me çiftelia, me ato zakonet ulur kam kryqe, ku diun, ashtu si që thoshte ai, e thoshte nga perspektiva tanishme, them tha, që shumë mirë kanë bërë prindërit tanë që na kanë edukuar, edhe që na kanë dhënë një frymë të tillë, edhe që ne tash e ruajmë gjuhën, e ruajmë zakonet edhe u transmetojmë edhe fëmijëve tanë, domethënë atë kulturën kombëtare. Mirë, Isuf, ke diçka të veçantë për këtë bisedë, edhe pse kjo është bisedë për një temë tjetër, bisedë e përgjithshme, po megjithatë për fillim mendoj se është realizuar si duhet. Ke diçka të veçantë ndaj mesazh, ndaj gjë të veçantë, unë të them të drejtën, nuk jam mësuar shumë të flas para kamerave, po është thjesht kur flitet para kamerave dhe nuk e shikon kamerën fare, po sot ta shikosh fillon ndryshe. Por ndihem shumë i kënaqur që më dha rasti për të shprehur mendimet e mia. Unë Radion Kosova e Lirë dhe Televizionin Dielli i konsideroj si pjesë të shpirtit tim, të orientimit dhe të perceptimit. Unë me kënaqësi shumë të madhe e dëgjoj Radion Kosova e Lirë dhe shikoj Televizionin Dielli. Uroj që të keni sukses sa më shumë dhe të arrini ato majat, si thuash, të suksesit. Edhe uroj që Radio Kosova e Lirë, por edhe Televizioni Dielli të përhapet në të gjitha viset shqiptare, sepse unë e konsideroj që këtu pikërisht është ai tabani i fuqishëm adetare dhe njerëzore përgjithsisht. Tani për tani jemi kështu si jemi, nuk kemi ndonjë konsolidim, realisht ndodhemi në një pozicion që mundohemi të mbijetojmë, por me shpresë se në të ardhmen me siguri ndoshta edhe mund të bëjmë diçka më shumë. Faleminderit për bisedën. Faleminderit. Të respektuar shikuesit të Vedilit, kjo ishte biseda që zhvilluam me veprimtarin Isuf Ismaili, me shpresë që do të bisedojmë edhe herëve të tjera dhe miru pafshim deri në emisionet vijuese.